Përse ju pyes se si mund ndjeni sot, që ta adhurojmë një Perëndi I cili është forca ime. Edhe le të marrim forca tek Perëndia sot këtë mëngjes. Le të bekojmë emrin e Tij. Le të falenderojmë atë. Të lexojmë nga Psalmi 103 I cili na fton pikërisht në këtë gjë. Beko Zotin o shpirti im. Dhe gjithçka brenda meje beko emrin e Tij të shenjtë. Beko Zotin o shpirti im dhe mos harro asnjë nga të mirat e Tij, I cili fal të gjitha ligësitë e tua, I cili shëron të gjitha sëmundjet e tua, I cili shpengon jetën tënde nga grota, I cili të kurërzon ty me dashamirësi dhe dëmshuri, I cili t'i kënaq vitet e tua me gjëra të mira që të ripërtëri forcat si të shqiponjës. Zoti ripërtërin forcën tonë. Sot ai do ta bëj këtë, sepse ai është forca jonë. Le ta adhurojmë. Ti
që jep forcë, një Perëndi që bekon gjithçka që ne jemi, një Perëndi që ka siguruar një themel mbi cilin ne qëndrojmë të fortë, dhe një Perëndi që është me ne e në mes të stuhive. Dhe pak a shumë është një e tillë për neve kjo çfarë po kalojmë. Edhe ta këndojmë së bashku këtë himn ndërsa reflektojmë rreth fjalëve të saj, është ndoshta i bën mirë shpirtit tonë të mëngjes për të kujtuar besnikërinë e Perëndisë. Shpirti
mjaftueshme për një prej dishepujve të Krishtit. Edhe është shkrimi mjaft I njohur nga Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 14 vargu 6, dhe Jezusi tha: Unë jam uva, e vërteta dhe jeta. Askush nuk shkon, nuk vjen tek Ati veç se nëpërmjet meje. Amen. Falenderojmë Perëndin që ka bërë një rrugë për neve, në mënyrë që ne të mund të shpëtohemi. Dhe ti e qoftë Perëndis në mesin e popullit të Tij, dhe sot dhe çdo ditë. Është një mundësi për të vazhduar, për ta lavdëruar, falendëruar atë për gjithçka ai ka siguruar, për mënyrën se si ai dëgjon, se si ai përgjigjet lutjeve tona, për çfarë ai po përmbush përmes gjithçka që po ndodh. Dhe bekojmë Perëndin. Dhe ti ofrojmë të dhjetat dhe ofertat këtë mëngjes duke falendëruar edhe mirësinë e Tij, edhe besnikërinë e Tij. Bekuar qoftë Perëndia, shkëmbim në cilin ne qëndrojmë. Mëngjes, zonë që shkoj gjithve dhe ju gjithë që përna ndiqni nga interneti apo në platforma që ju keni.
Shpresoj që keni pasur një javë të mirë, edhe keni pas mundësi në vërtet të vazhdojmë të adhurojmë Zotin me jetën tona, në mënyrën se si ne jetojmë, në gjithçka që ne bëjmë. Edhe gjithmonë kemi dëshirë të presim ndonjë për herë parë, por sa shikojmë nuk kemi ndonjë për herë parë, por nëse kemi ndonjë që po na ndjek në internet online, zonë që merrni pjesë, pra që po ndiqni këtë shërbes. Dhe kalojmë te lajmërimet. Lajmërimi i parë që ne kemi për sot nuk është një lajmërim i ri, por thjesht ne vazhdojmë të takohemi si kish ne vazhdojmë të mlidhim si kish të dielave këtu, por sigurisht vazhdojmë që të transmetojmë edhe live, si gjithmonë përmes Facebookut, por edhe përmes kanalit të YouTube-it, që shikoni çfarë është mënyra më e mirë për ta ndjekur shërbesin për juve. Gjë e rëndësishme për të kujtuar është që nëse ju vini re pra që keni shenja të qoftë një gripi të zakonshëm apo çfarë do qoftë keni temperaturë apo keni edhe diçka si zonja hundve, është më mirë që të ndroni në shtëpi sa më izoluar, pra sepse asnjëherë nuk i dihet se çfarë mund të jetë. Kështu që ftoj të kemi parasysh këtë që të mos të bëhemi përhapës apo për çfarë do arsye nuk e dim. Pastaj ju ngjyroj që gjithmonë që të ruajmë distancën kudo që të jemi, edhe këtu brenda, por edhe të lajmëruar vazhdimisht. Janë gjëra të thjeshta, por që thjesht ne harrojmë, edhe mundësisht po dikur që mundet të bëhet edhe maska. Mirë, le të kalojmë tek lajmërimet e tjera të rëndësishme, siç dini ju, ne vazhdojmë të lutemi për njëri tjetrin, për kishën, për situatën që ndodhemi në vendin tonë, edhe sidomos për përhapjen e Ungjillit, që është nevoja më e madhe që njerëzit kanë. Por më lejo të kujtoj që vllai jon Ariani ka dalë nga spitali, është më mirë, ndihet pak i lodhur, edhe fola sot mëngjes ka ato gjërat që ja vinë mbas operacionit, por vazhdojmë të lutemi për Arianin që të shërohet plotësisht, të marrë veten, duket gjëra të mirë. Pastaj siç e dini, ne jemi qenë duke lutur për familjen e Gjergjit, dhe për Gjergjin, për Valin, për motrën e Valit, për Lirën, për mamën e Valit dhe Lirës, kështu që le vazhdojmë të lutemi për ta, lutemi për shërimin e tyre. Gjergji është më mirë, fola sot mëngjes me të, ashtu edhe Vali është mirë, lavdi Zotit, Lira diçka më mirë, duket mirë, mamaja ka ato duhatit, por prap nuk është keq për momentin, le vazhdojmë të lutemi për ta. Le lutem gjithashtu edhe për Leshin edhe për bashkëshorten e tij, është diçka më mirë, duket që po merr veten, por përsëri këtë mëngjes duken disa shenja interesante, por le vazhdojmë të lutemi për shërimin e tij të plotë edhe për bashkëshorten e tij. Dhe megjithatë që Zoti do përdorë këtë situatë, çfarëdo ne kaluar ne në përgjithësi apo edhe besimtarët e veçantë që po ndeshën me virusin, të lutemi që Zoti do përdorë për rritjen shpirtërore, edhe megjithatë që njerëzit të shikojnë nevojën e madhe që kanë për Jezu Krishtin, për shpëtimtarin tonë. Dhe kalojmë te lajmërimet e tjera. Gjë që harrova të përmend është që motra jonë Geleda është më mirë, edhe po pret për atë kontrollin e radhës, dhe vazhdojmë të lutemi edhe për Geledën. Pastaj lajmërimi tjetër i rëndësishëm është studimi i veçantë që në fakt ne po bëjmë të dielave, dhe kemi hyrë sot në javën e 2-3 të kësaj teme mjaft të rëndësishme në lidhje me vuajtjen. Është një temë mjaft praktikisht e rëndësishme, por shpeshherë nuk trajtohet, edhe u juftoj fakt të ndiqni, edhe se nuk arrin do të ndiqni në orën 5 bazditën në Facebook, mund ta ndiqni përsëri sepse ajo mbetet e regjistruar, por është një temë që ne duhet jemi përgatitur, që të mos kapemi të parë përgatitur. Ju juftoj që të ndiqni, është mjaft në vlerë, një studim mjaft në vlerë. Lajmërimi tjetër është të vazhdojmë të mblidhemi në grupet e vogla apo të takohemi përmes platformave të internetit. Ju përajoj pra bëni çmos për tu takuar, pra tendenca që këtë mbasi është hapur, të jemi pak më të shpërndarë, më të shpërqendruar, po ju përajoj që kushdo që po ndiqni tani nga ekrani apo që jeni në sallë, pra të bëni çmos, pra që kur lihet takimi i grupit të
tjetër mund që vazhdojmë të mblidhemi. Pra kjo janë mënyrat që ne kemi në momenti, por inkurajoj që të mos të lënë pasdore të mundësi që kemi. Pastaj sot për sa i përket piknikut, nga çfarë duket moti, nuk duket do jetë moti përshtatshëm, kështu që ne kemi menduar që sot nuk do të kemi piknik. Mund të jetë edhe kohë mirë, por parashikimit nuk duket që do të jetë mirë. Kështu që nuk do të kemi piknik sot në orën 18:30. Shpresojmë javën tjetër. Pastaj dërmimi i përgjithshëm që ju besoj dini lidhur me këshillimin biblik, gjithmonë juftojmë që nëse keni nevojë pra për një këshillim të veçantë apo çfarë do situata juaj, gjithmonë jemi të gatshëm për t'ju ndihmuar apo dikë tjetër që ju njihni. Mirë, le të kalojmë tani te leximi i shkrimit të shenjtë, edhe sot do të lexojmë nga ligji i përtërir kapitulli 34. Do juftoj që të lexojmë këtë por të pjesë të shkrimit, pra kapitullin e fundit të ligjit të përtërir. Le të lexojmë së bashku. Shëndet që u ngritën në këmbë. Pastaj Mojsiu ngjit nga fusha e Moabit në malin Nebo, në majën e Pisgahut, që ndodhen në brekun e kundërt të Jerikos, dhe Zoti tregoi tërë vendin e Galadit deri në Dan, tërë Naftalin, vendin e Efraimit dhe të Manasit, tërë vendin e Judës, deri në detin perëndimor, Negevin dhe fushën e luginës të Jerikos, qyteti i palmave, deri në Soar. Zoti i tha: "Ky është vendi që u premtova me betim Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, duke u thënë: Unë do t'u jap atyre, do t'u jap pasardhëve tuaj. Ti e pe me sytë tua, por nuk do të hysh në ta." Kështu Mojsiu, shërbëtori i Zotit, vdiq aty, në vendin e Moabit, sipas fjalës së Zotit. Dhe Zoti e varrosi në luginën e vendit të Moabit përballë Beth Oerit, dhe askush nuk e ka mësuar deri në sot në vendin e varrit të tij. Mojsiu ishte 120 vjeç kur vdiq, shikimi i tij nuk ishte dobësuar dhe fuqia e tij nuk i që bakur. Bitë e Izraelit e qanë në fushat e Moabit 30 ditë. Pastaj ditët e zisë dhe të vajtimit për Mojsiu morën fund. Atëherë Jozueu, biri i Nunit, u mbush me frymën e diturisë, sepse Mojsiu kishte vënë duart mbi ta. Kështu bitë e Izraelit ju bindën atij dhe vepruan ashtu si e kishte urdhëruar Mojsiu Zoti. Nuk doli më në Izrael një profet i ngjashëm me Mojsiun, me të cilin Zoti fliste sy për sy, dhe gjithë shenjat dhe mrekullitë që Zoti e dërgoi të bënte në vendin e Egjiptit para faraonit, para tërë shërbëtorëve të tij dhe tërë vendit të tij, të gjithë madhështinë e fuqisë dhe në të gjithë gjërat e mëdha dhe të tmerrshme që Mojsiu kreu përpara syve të të gjithë Izraelit. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot, në duklën e lutemi së bashku. Atë në qellor, ne vim në këtë mëngjes përpara teje, si bitë tu, si populli yt, si njerëzit e tu, të cilët ti ke shpëtuar me anë të birit të dashur, i cili vdiq në kryq për mëkatet tona. Ne të lavdërojmë këtë mëngjes, sepse ti je forca jonë. Ti je burimi i forcës tonë. Ti je forca jonë sepse ti je i mirë vazhdimisht me ne, pavarësisht se ne nuk i meritojmë, pavarësisht se ne vazhdojmë të mëkatojmë. Ne të falenderojmë që ti na fal të gjithë ligësitë tona. Ti shëron të gjithë sëmundjet tona. Ti shpengon jetën tonë. Dëshmirësia dhe besnikëria jonë të janë në çdo ditë vazhdueshme ndaj nesh në birin të dashur përmes të cilit urojnë të gjitha gjërat. Ti ai që na rilinde neve kur ne ishim të vdekur në faje në mëkate. Ti ishe ai që na dhe forcë që ne besonim tek ti, besonim te biri i yt i dashur. Ti je forca jonë në çdo situatë, në çdo sprovë. Ti i mjaftueshëm për ne Perëndi në çdo situatë. Atëherë kur edhe ne jemi të dobët, ne jemi të fortë në ty. Ti je i gjithë dhe në të gjitha. Ne të lavdërojmë ty o Perëndia ynë. Je forca jonë, ti je mbështetja jonë, ti je streha jonë, ku ne mbështetemi vazhdimisht në çdo kohë. Edhe sido dashin qellor ne të falenderojmë për vllajën ton Arianin që është më mirë, edhe lutemi o Zot për shërimin e tij të plotë. Edhe gjithashtu falenderojmë o Zot për vllajën ton Gjeri që është më mirë dhe lutemi gjithashtu për shërimin e tij. Falenderojmë o Zot që Vali është mirë dhe ai që mund të shërbejë familjes së saj. Falenderoj që dhe Bira është më mirë, lutemi për shërimin e saj të plotë.
edhe lutemi o Zot gjithashtu për shpëtimin e saj, lutemi o Zot për mamane, Valit dhe të lirës, lutemi o Zot që edhe ajo të shërohet, edhe kaloj që është më mirë, edhe lutemi që të shërohet plotësisht, por megjithatë lutemi o Zot që të përdorësh këtë në jetën e saj, lutemi për shpëtimin e shpirtit të saj, lutemi o Zot kesh mëshirë për ta. Gjithashtu o Zot, ne falenderojmë që ti ke mbajtur dhe ke ruajtur ëmblën, që është e shëndetshme dhe gjithë pjesa tjetër e familjes. Lutemi që të përdorësh këtë situatë në gjithë familjen e lirës dhe Valit për shpëtimin e tyre. Edhe shëllor ne falenderojmë gjithashtu që leshja dhe bashkëshortja të jenë më mirë, lutemi o Zot për shërimin e tyre të plotë. Ne lutemi o Zot gjithashtu dhe për situatën në cilën ne ndodhemi, ne lutemi o Zot që të vazhdojmë të ecim me besim tek ti, dhe vazhdojmë o Zot, lutemi për këtë situatë, lutemi për frenimin e virusit, lutemi o Zot që gjithë ato që janë prekur nga virusi, lutemi për shërimin e tyre, lutemi o Zot që ti do drejtosh shkencëtarët dhe gjithë njerëzit që janë përfshirë në këtë situatë që të sigurojnë ilaçin apo vaksinën e dur për njerëzit, edhe lutemi o Zot që ndërkohë që ne si kishë na ndihmoneve që të vazhdojmë të qëndrojmë besnik ndaj teje, vazhdojmë të ecim në dashurinë tënde, vazhdojmë të ecim në bindje, vazhdojmë o Zot na ndihmoneve që të shpallim ungjillin që është nevoja më e madhe e njerëzve. Njerëzit o Zot janë në zemërimin tënd, janë të ndarë prej teje, dhe lutem kështu që o Zot ne si kisha jote do të jemi duke jetuar, duke shpallur ungjillin tënd. Ndihmo Zot të shpallim këtë ungjillin çdo javë, çdo ditë, duke jetuar sipas tij. Ndërkohë Zot na ndihmoneve që ne të jemi dritë për këtë botë, ne si kishë në mënyrën se si ne jetojmë. Por lutem o Zot gjithashtu edhe për politikanët dhe drejtuesit e gjithë në këtë vend. Lutem o Zot që ti do të bësh që ata të drejtojnë këtë vend me mirësi dhe me drejtësi, dhe lutem o Zot për vendimin e tyre, edhe lutem o shikojmë mes tyre që do të shpëtohen dhe lavdërohet emri e madh edhe mes drejtuesve të lartë të këtij vendi, edhe në politikë, edhe bëjë o Zot për hir të emrit tënd të dashur, hir të birit tënd të dashur. Gjithashtu Zot ne lutemi për një rizgjim të kishës në vendin tonë, lutem o Zot për një rizgjim të kishës në mbar vendet që na rrethojnë neve, në Europë edhe më tutje, lutem përdorësh këtë situatë që njerëzit vërtet reflektojnë çfarë është gjëja më e rëndësishme. Atë që shëllon e të rritojmë tani vëmendjen tonë te fjala jote, na ndihmo Zot që na flasësh për mesaj, na mëso, na bind, na ndreq, na shëndëro, edhe na bëj o Zot plotësisht të pajisur për çdo vepër të mirë, për të jetuar për lavdimin tënd. Na fol o Zot përmes shërbëtorit tënd, edhe na bëj të njohur veten tënde. Çka kërkojmë në emrin e Krishtit për lavdimin e tij. Amen. Mirë, tani ndërkohë i ftoj të dëgjojmë me vëmendje fjalën e Perëndisë, jemi në serinë e verës, si të mposhtim frikën edhe shqetësimin, edhe Beni do të na ndaj nga fjalë e Perëndisë. Njerë për shëndetje dhe është më privilegj që të ndash nga fjallë e Zotit, është privilegj të dëgjosh fjallën e Zotit, kështu që le të shohim nga fjallën e Zotit sot, nërsa reflektojmë dhe çfarë jemi duke kaluar. Çfarë mund themi për kohën në cilën jetojmë? A mund themi që janë të mbushura plot me sfida? A mund themi që janë sfida të forta? Janë sfida duke filluar që nga në mënyrë fjalë për fjalë, trondisim tokën mbi cilën qëndrojmë, edhe sfida më e fundit që po kalojmë, koronavirusi, ka ndryshuar mënyrën se si ne jemi duke jetuar. Ka ndryshuar mënyrën se si fëmijët luajnë me njëri tjetrin, ose se si prindërit kujdesen për ta që të luajnë. Ka ndryshuar mënyrën se si të rinjt shkojnë në shkollë apo studiojnë, ashtu edhe se tu është ata që janë në universitet. Ka ndryshuar mënyrën se si të ata më të rriturit po shkojnë punë, punojnë, ose nëse ka një punë, fakt sepse ka pasur disa vështirësi lidhur me rifillimin e disa se tu është pjesëve të ekonomisë. Gjithashtu ka ndryshuar mënyrën se si të vjetrit kalojnë kohën e tyre. Ka ndryshuar mënyrën tonë të jetesës, ka ndryshuar mënyrën se si ne komunikojmë
me njëri tjetër. Kështu që mund të themi që janë kohë të mbushura plot me sfida. Dhe duket sikur këto sfida janë duke vënë në provë shumë gjëra në jetën tonë. Por le të mos harrojmë, në thelb këto sfida janë duke vënë në provë besimin tonë. Dhe ka shtuar nga një të shqipët, nga di që përmandodhë. Pyetja është si jemi ne, si ndjemi. A jemi të frikësuar? Okej. Është një problem lidhje me slajdet, sepse fillon gjithmonë nga fillimi. Për çdo slajd, domethënë duhet të rikthehem fillim dhe kthehem prapë në fund. Nëse është më mirë që të bëhet diçka që mos të, sepse do jetë problem deri në fund. Okej, pra si ndjemi ne? Si jemi? A jemi të frikësuar, a jemi të tronditur? A jemi si thuash ndjemi të vetmuar në të gjithë këtë situatë? Edhe nuk janë ndjenjat pazakonta, pra nuk duhet të anashkalojmë si thuash mënyrën se si jemi ose se si ndjemi, sepse Perëndia kujdeset edhe për ndjenjat tona. Por le të mos harrojmë, le të shkojmë tek Perëndia në mënyrë që të mund të marrim forcë këtë mëngjes, që të mund të inkurajohemi, që të sigurohemi që ai është me ne. Edhe fjala e Zotit ka premtime të mrekullueshme, edhe inkurajime të mrekullueshme, dhe në fakt do të shkojmë pikërisht tek fjala e Zotit sot për të marrë premtime dhe inkurajime në mënyrë që të forcohemi prej Zotit tonë, Perëndis tonë. Dhe jemi tek seria e verës, e kemi titulluar si të mposhtim shqetësimin dhe frikën. Dhe është mjaft si thuash i shkon situatës të cilën po kalojmë. Në gjatë gjithë kësaj kohe kemi qenë duke parë mesazhe që kanë bëjnë pikërisht me këtë temë. Dhe është java e tretë, javën e parë kemi parë pra si të mos u shqetësoni sepse Perëndia kujdeset për ty, ka qenë ngenci që ka predikuar nga Mateu. Javën e kaluar unë nuk isha këtu, por Astridi duhet këtë predikuar nga Eksodi 16, ku Perëndia siguroi në mënyrë të mrekullueshme, në mënyrë që ne të mund të mbështetemi tek ai çfarë Perëndia siguron. Edhe ti zëm besë atij. Gjithashtu edhe nga Gjoni kapitulli 6. Por sot do të shohim pikërisht nga Jozueu, kapitulli i parë, nën vargjet e para, dhe do të jetë tema pikërisht i fortë dhe trim, e cila është pikërisht në pasazh dhe është disa herë, përsëritet disa herë. Le ta lexojmë fillimisht pasazhin në mënyrë që të familiarizohemi pak me të. Ndërsa i keni hapur Biblat, mund ta ndiqni nga ekrani, domethënë është në ekran, dhe është pak ndryshe ndoshta nga përkthimi që keni në Bibël. Le ta lexojmë. Dhe ndodhi që pas vdekjes së Mojsiut, shërptori i Zotit, Zoti i foli Jozueut, birin Nunit, që i shërbente Mojsiut, për t'i thënë: Mojsiu, shërptori im, vdiq. Dhe tani ngrihu, kalo këtë Jordan ti dhe gjithë ky popull, drejt vendit të cilin unë jam duke u dhënë atyre bijve të Izraelit. Çdo vend të cilin shkel ta bani këmbës suaj, unë mua kam dhënë juve siç i premtova Mojsiut. Nga shkretet tira dhe ky Liban dhe deri tek lumi i madh, lumi e Eufrat, gjithë tokën e Hiteve dhe deri tek deti i madh, në perëndim të diellit, do të jetë territori juaj. Asnjë njeri nuk do të mund të qëndrojë para teje gjithë ditët e jetës tonë. Ashtu siç kam qenë me Mojsiun, do të jem me ty. Nuk do të të lë, nuk do të braktis. I fortë dhe trim, sepse ti do të bësh që ky popull të zotrojë tokën, të cilën u betova t'ua jap etërve të tyre. Vetëm i fortë dhe shumë trim për të mbajtur dhe për të bërë të gjithë ligjin, të cilin Mojsiu, shërptori im, të ka urdhëruar. Mos u shman prej ti djathtas dhe majtas, me qëllim që të kesh mbarësi
kudo që të shkosh. Mos të ndahet ky libër i ligjit nga goja jote dhe medito mbi të ditë e natë, në mënyrë që të kujdesesh të bësh të gjitha që janë të shkruara në të, sepse atëherë do të ecësh përpara në rrugën tënde dhe atëherë do të kesh mbarësi. A nuk të kam urdhëruar, i fortë dhe trim, mos ki frikë dhe mos u trondit, sepse Zoti, Perëndia yt, është me ty kudo që të shkosh. Po le të lutemi. O Perëndi, ti njeh zemrat tona këtë mëngjes dhe ti e di se si ndihemi. Falenderojmë për fjalën tënde dhe bëj të mundur sot Perëndi që nëpërmjet fjalës tënde të mund të inkurajojmë sot këtë mëngjes. Dhe të shikojmë premtimet dhe inkurajimet e tua, të cilat janë për ne. Dhe i besojmë këto sepse për shkak se ushtije. Zotë Perëndi, bëre këtë për lavdinë tënde. Në emrin e Birit tënd. Amen. Libri i Jozueut është i njohur edhe për triturit edhe për kalamajt. Nëse keni qenë në shkollën e dielës, keni qenë pjesë e një prej shkollës së dielës kur historia që tregohet është Jozueu dhe çfarë ai bëri për të hyrë në tokën e premtuar. Por le të shikojmë pak në çfarë sfondi zhvillohet, në çfarë sfondi fillon pikërisht kapitulli i parë i librit. Dhe ndodhi që pas vdekjes së Mojsiut, këto janë fjalët e para tek vargu i parë, dhe ndodhi është një mënyrë në gjuhën hebraike e cila bën lidhjen e çfarë në fakt është duke ndodhur pikërisht tani me ato çfarë kanë kaluar në të shkuar. Dhe libri i Jozueut vjen më njëherë pas librit të ligjit për të rirë, të cilin sapo kemi lexuar. Unë i kërkova Gezi që lexojmë pikërisht është kapitulli i fundit i ligjit për të rirë, kapitulli 34, të cilin e kemi lexuar dhe është çfarë është duke ndodhur. Zoti i thot Mojsiut, ti do vish me mua, kaq ishte jeta jote këtu. Ti nuk do të hysh në tokën e premtuar, do të jetë pikërisht Jozueu, të cilin unë kam zgjedhur, forcoje atë dhe Mojsiu bën pikërisht këtë. Në moshën 120 vjeç mbas 40 vjetëve të shërbyrit të Perëndis, Mojsiu shkon të jetë me Zotin. Dhe le të përqendrohemi pak pikërisht tek personazhi i parë që na prezantohet tek vargu i parë, është pikërisht Mojsiu. Edhe çfarë dim nga 5 librat e parë të Biblës, të cilët janë librat e ligjit, të cilët ai vetë i shkroi, ndoshta përveç kapitullit fundit, sepse i desh të shkonte me Zotin, nuk mund ta shkruante dot. Ndoshta Jozueu ose dikush tjetër e shkruajti. Por çfarë dim dhe dim shumë fakt rreth Mojsiut. Por do përshëndrohemi pikërisht vetëm tek ajo çfarë ne po lexojmë edhe te kapitulli i fundit, lidhje me disa gjëra shumë të rëndësishme me kush Mojsiu ishte. Dhe çfarë na thuhet? Menjëherë është Mojsiu shërbëtor i Zotit. Tashi shërbëtor i Zotit është një titull zyrtar, si mund ta themi, okay? I cili në fakt nuk ju vendos Mojsiut nga njerëzit, pavarësisht se, domethënë, këtu citohet nga ai që shkruajti librin e Jozueut, patjetër është i frymëzuar nga fryma e shenjtë, edhe te kapitulli 34 citohet pikërisht nga ai që shkruajti kapitullin 34, por një varg më poshtë thot shërbëtori im, dhe është pikërisht Zoti që po flet. Titulli vjen pikërisht nga Perëndia. Dhe të ishe shërbëtor i Zotit ishte, si thuash, diçka që Zoti ti kishe gjetur pëlqim në sytë e Zotit. Zoti ka aprovuar dhe Zoti ka zgjedhur në mënyrë që të përdorë për të përmbushur atë të cilën ai donte të përmbushte. Shërbëtori i Zotit ishte profeti i Zotit, me të cilin fliste sy për sy. Zoti fliste sy për sy me Mojsiun. Dhe gjithë qëllimi është Jozueu, domethënë në çfarë do shohim është se Zoti i drejtohet Jozueut dhe le të themi
Jozueu dhe Mojsiu dhe si lidhen këto të dy bashkë pikërisht në këtë moment mjaft të rëndësishëm të kombit Izraelit ndërsa janë gati për të hyrë në tokën e premtuar. Misioni i pasi e nxori kombin e Izraelit nga skllavëria në Egjipt, misioni i Mojsiut i dhënë nga Zoti ishte pikërisht që të bonte të njohur vullnetin e tij. Ligji erdhi përmes Mojsiut, thot apostulli Gjon, tek Ungjilli sipas Gjonit. Dhe për shkak të kësaj, për shkak se si ai komunikonte me Perëndin, për shkak të misionit që Perëndia kishte dhënë, kishte autoritet dhe respekt, gëzonte për autoritet dhe respekt të madh përpara gjithë popullit. Dhe patjetër Jozueu ka qenë duke vëzhguar Mojsiun. Por me vdekjen e tij, Zoti thot, pra, vargu i parë thot, pas vdekjes së Mojsiut, dhe vargu i dytë thot, dhe tani, domethënë Mojsiu vdiq. Çfarë do thot kjo për Jozueu? Do thot që drejtimi i popullit të Izraelit do të binde pikërisht mbi Jozueun. Dhe është edhe një herë, momenti është mjaft i rëndësishëm. Pesha që ai duhet mbaj është mjaft e rëndësishme. Dhe këtë nuk është që, domethënë Zoti ja komunikon drejt për drejt Mojsiut lidhje me zgjedhjen e Jozueut për të drejtuar kombin e Izraelit dhe thot tek numra 27:18. Atëherë Zoti i tha Mojsiut, Mojsiu i kërkoi Perëndis, o Perëndi, zgjidh dikë në mënyrë që ky popull mos jetë si dele pabari, si kope pabari. Zgjidh dikë nga populli yt. Okej, thot Perëndia. Atëherë Zoti i tha Mojsiut, merr Jozueun, birin e Nunit, njeriu brenda të cilit është fryma, dhe vëre dorën tënde mbi të. Pikërisht Mojsiu bën këtë në sy të tërë asamblesë përpara priftit, kryepriftit Eleazari, edhe vën duart, marrin edhe miratimin e urimit, dhe Perëndia e zgjedh Jozueun që të jetë pasuesi i Mojsiut. Por, a është Jozueu i frikësuar, i tronditur nga çfarë ka përpara tij, a ndihet ai i vetmuar? Le të shohim. Dhe ndodhi që pas vdekjes së Mojsiut, shërtori i Zotit, Zoti i foli Jozueut, birin Nunit, që i shërbente Mojsiut për t'i thënë. Personazhi i dytë në fakt aty është Zoti, por ne do kalojmë fillimisht tek Jozueu dhe pastaj do të kthehemi tek Zoti për hir të renditjes. Dhe kush është Jozueu? Çfarë dim për Jozueu nga 5 librat e parë të ligjit? Edhe prap dim shumë, në fakt do t'i përmbledhim pak shpejt, sepse nuk duam të humbasim shumë kohë tek pjesa e shkrimit e cila në fakt është më e rëndësishme për neve, se thuaç mos të humbasim kohë në hyrje, por të kalojmë për sa shpejt sa mundemi tek pjesa kryesore. Çfarë dim për Jozueu? Emri i tij në fillim nuk ishte Jozue, ishte Hoshea, që do thotë shpëtim ose çlirim. Dhe ju ndrua pikërisht nga Mojsiu, dhe këtë mund ta shihni tek Numrat kapitulli 13 vargu 8, Numrat 13:16, pra është kur Mojsiu i vuri Hosheas birit e Nunit emrin Jozue, që në fakt në hebraisht është Jehoshua, që do të thotë Zoti është shpëtimi. Okej, pra nga shpëtimi, tash Zoti është shpëtimi. Edhe e kemi parë këtë me Avramin, me Sarën, kemi parë se si Zoti ju ndroi emrat atyre. Ai kishte qenë në shërbim të Mojsiut që në rinjin e tij. Dhe mund ta shohim këtë tek Eksodi 24:12-13. Ndihmësi i tij, asistenti i tij, mund ta quajmë, u zgjodh si një nga ata që do të shkonin për të parë tokën, se sa e mirë ishte toka, dhe çfarë Mojsiu sugjeroi është që ata që do zgjidhen le të jenë ata nga princat e secilit nga fiset. Dhe për fisin e Efraimit, pra ishte nga fisi i Efraimit, u zgjodh pikërisht Jozueu.
por që të ishe një princ do të thotë që në karakter ishe i përqyrë për para Perëndisë dhe këtë sugjeron edhe Mojsiu në fakt e fillimi I ligjit për të rirë, kur thotë kur unë ju thash që zgjidhni nga fiset tuaja njerëz të ishin të urtë dhe me karakter të perëndishëm. Do thotë që ai ishte I tillë. Ishte trim, sepse bashkë me Kalebin sollën një raport të mirë për tokën dhe ishin vetëm këta të dy nga 12 fiset që sollën një raport të mirë sepse gjithë princat e tjerë thanë ka gjigant atje. Nuk mundemi ta pushtojmë këtë tokë. Toka është e mirë dhe këtë raport sollën. Vendi që kemi përshkruar për të vëzhguar është një vend I mirë, shumë I mirë. Pra thanë Kalebi dhe Jozueu. Në rast se Zoti kënaqet me ne, do të na çojë në këtë vend dhe do të na jap neve një vend ku rrihet qumësh dhe mjalt. Vetëm mos ngrini krye kundër Zotit. Çfarë po ndodh është ata po rebelojnë kundër Mojsiut. Ka gjigant, Mojsi, pse nuk na le në Egjipt? Pse na sollet që të vdesim këtu në shkretë të tjerë? Nuk mund t'i poshtim këta gjigant, por Kalebi dhe Jozueu thonë, në qoftë se Zoti është me ne, mos rebeloni kundra Zotit. Pra është trim sepse luftoi edhe ndaj amalekitëve. Dhe ishte pikërisht Mojsiu që I tha, gjej për ne disa burra në mënyrë që të përballemi me amalekitët. Nuk e di nëse kujtohet betejë me amalekitët, është amalekitët u ndeshkuan nga Perëndia pikërisht, në fakt edhe për gjërat e tjera, por gjëja e fundit që ata bën erdhën nga mbrapa, atje ku ishin njerëzit më të lodhur, në moshë dhe fëmijë dhe I sulmuan. Dhe Mojsiu qëndroi në kodër dhe mbante duart ngritur derisa të gjithë amalekitët të ishin zhdukur. Dhe ishte Jozueu në krye të betejës. Jozueu zgjodh nga Perëndia për të qenë drejtues I popullit, për t'i futur ata në tokën e premtuar, e pam pak më përpara, pra pikërisht tek ligji, e pam nga numrat, por mund ta shohim edhe nga ligji për të rirë. Janë disa vargje, duke filluar nga kapitulli I parë. Por Jozueu biri I Nuni që qëndron para teje ka për të hyrë, forcoje sepse ai do të bëjë Izraelin të zotërojë vendin. Është Zoti duke I folur Mojsiut. Por jepi urdhër Jozueut, forcoje dhe jepi zemër sepse ai do ta kalojë Jordanin në krye të këtij populli dhe do të bëjë Izraelin zot të vendit që ke për të parë. Dhe edhe në kapitullin e 31 që do ta shohim pak më vonë, është pikërisht Zoti që I flet edhe Mojsiut edhe Jozueut. Por është ndryshe kur dikush tjetër drejton dhe ti mund ta ndjekësh, ti mund të jesh trim, ti mund të tregosh urtësi, ti mund të tregosh karakterin tënd, por situata nuk është më e tillë sepse Mojsiu ka vdekur. Dhe gjithë pesha po bie mbi Jozueu. Në pyetja është pra edhe një herë, a është Jozueu I frikësuar? A është ai I tronditur? A ndihet vetëm? Dhe do duhet të them që përgjigjja është po. Kemi arsye të mendojmë që Jozueu po ndihet në mënyrë të tillë sepse është pikërisht Zoti I cili I flet Jozueut. Dhe nuk është hera e parë që Zoti I flet Jozueut. Sepse I ka folur edhe më përpara, thash tek ligji për të rirë mund ta shihni në kohën tuaj, janë 3 inkurajime që I jepen aty. Mojsiu ndërsa e kupton që koha e tij për të vdekur është afër, merr gjithë asamblenë e Izraelit dhe I thotë, jeni të fortë dhe jeni trima sepse Perëndia do të jetë me ju. Po e perifrazoj, pra nuk është, domethënë, mund të lejë diçka jashtë, por pak a shumë është kjo. Tek vargu 6, 31:6. Tek vargu 7 dhe 8 është Mojsiu I cili merr Jozueun e vendos në mesin e asamblesë dhe I thotë, je I fortë dhe trim, sepse Perëndia do të jetë me ty gjithashtu. Dhe pastaj Zoti e merr Jozueun dhe I drejtohet në të njëjtën mënyrë. Je I fortë dhe trim, do të jem me ty. Tek pra ligji për të rirë 31. Dhe ishte ndërsa Mojsiu ishte akoma gjallë, por tash Mojsiu ka vdekur dhe Zoti I duhet, si thua, t'i shkojë ballë për ballë. Nuk na thuhet se si Zoti I foli Jozueut, okay? Domethënë ballë për ballë tash po themi
e dim që është e sigurt që Zoti i foli. Se si i foli nuk na thuhet, nëse ishte me vegim, nëse ishte në ëndër, nëse ishte ball për ball, nuk e di. Por kemi këtë siguri që Zoti i foli Jozueut. Dhe çfarë dim për Perëndin deri nga 5 librat e parë të ligjit? Për secilin nga këto karaktere do duhej, domethënë do kishin bërë një, si thua, studim më të vete, ose për kur vjen te Zoti. Domethënë duhet dini vetëm këtë emri është Jahve, okay? Është Jahve që përdoret këtu, i cili është emri personal me të cilin Perëndia do që të njihet nga kombi i Izraelit. Herë e parë që e gjeni do ta shihni te kapitulli i 2 i Zanafillës, duke filluar nga vargu 4, por nuk është në formën Jahve, por është Jahve Elohim. Dhe pastaj në kapitullin 4, kur Eva lind Kainin, thot mora një djalë prej Zotit, është hera e parë që e gjeni fjalën Zoti. Dhe është Perëndia personal. Perëndia i plotfuqishëm është Elohim. Në fillim Perëndia krijoi qiellin dhe tokën, është pikërisht Elohim. Dhe kur vjen puna e shfaqjes në mënyrë se si Perëndia njihet dhe sa personal ai është pikërisht emri i Zotit që përdoret, është Jahve. Dhe këtë do ta gjeni është emri më i përdorur i Zotit, është mbi 6500 herë në Vjatën e Vjetër vetëm. Atëherë Mojsiu i tha Perëndis: "Ja, kur të shkoj te bijtë e Izraelit dhe të them, Perëndia i etërve tuaj më ka dërguar te ju. Po të jetë se ata më thonë, cili është emri i tij? Që përgjigje duhet t'u jap?" Perëndia i tha Mojsiu: "Unë jam ai që jam." Në rrënjën e Jahves është pikërisht folja, është he, që do thotë të ekzistosh. Dhe kam përshtypjen, nuk është shumë e qartë, por Jahve duhet vi, sepse rrënja e fjalës është aty. Unë ekzistoj sepse ekzistoj, unë jam ai që jam, ky është Perëndia me këtë emër, do ai që të njihet. Pse? Perëndia i tha akoma Mojsiut, do të thuash kështu bijve të Izraelit: Zoti Perëndia tuaj, Perëndia e Abrahamit, Perëndia e Isakut dhe Perëndia e Jakobit më ka dërguar tek ju. Ky është emri im për jetë. Ky ka përqenë gjithnjë emri me të cilin do të kujtohen nga të gjitha breznit. Jahve flet Jozueu. Çfarë ka Perëndia për t'i thënë? Pra kemi këtë siguri. A e di Perëndia se çfarë është duke ndodhur në zemrën e Jozueut? Pra ne mund t'inkurajojmë njëri tjetrin, duke ditur se e dim se çfarë është në zemrën e personit tjetër, i cili mund të jetë i rënë, mund të jetë i tronditur, i friksuar, dhe mundohemi që t'i japim kurajo personit. Por në fakt nuk e dim tamam se çfarë është duke ndodhur, vetëm nëse personi na thot. Nëse Perëndia po thot i fortë dhe trim, nuk do të lënë, nuk do të bratis, kemi këtë siguri, ai person nuk është i fortë. Nuk është trim në këto momente, ndihet vetëm për shkak se barra që ka për të marrë mbi suve është mjaft e rëndë, për shkak të situatës në të cilën gjendet, e cila ka nevojë që Zoti t'i flasë. Dhe Zoti flet. Dhe çfarë i thot? Mojsiu shërptori im vdiq. Dhe tani ngrihu. Kalo këtë Jordan, ti dhe gjithë ky popull, drejt vendit të cilën unë jam duke u dhënë atyre bijve të Izraelit. Ditët e vajtimit kishin mbaruar ndoshta. Edhe kishin vajtuar për 30 ditë, nuk ishte e jashtëzakonshme 30 ditë, okay? Normalisht ishin 7 ditë. Por keni parë për Aronin vajtuan 30 ditë, ju kujtohet se për sa vajtuan për Jakobin? Diku si 70 ditë. Vajtuan për Mojsiun gjithashtu 30 ditë, dhe tash nuk e ndim tamam se çfarë po ndodh, por i friksuar, i tronditur, i ndier vetëm Jozueu ka dyshime se çfarë duhet të bëjë. Si thuash, ka nevojë që Perëndia t'i flasë. Dhe Perëndia i flet dhe thot: ngrihu. Ngrihu tani
Dhe të dyja foljet janë në formën urdhërore, por dua që mos ngatroni formën urdhërore gjithmonë, nuk është urdhërore, domethënë nga tonacioni mund ta dini se çfarë do të komunikojë. Elio, ngrihu tani. Jo, mos u ngri Elio. Kjo do thot një urdhër i cili është pak si i rreth. Elio, ngrihu. Kjo do të ishte më butë. Dhe ka në kontekst të inkurajimit dhe mendoj është pikërisht çfarë Zoti po bën. E di se si gjendet, si ndihet Jozueu dhe i thot, ngrihu, dhe tani ngrihu. Kalo këtë Jordan, ti dhe gjithë ky popull. Dhe shko tek toka të cilën ti ke thënë është vend i mirë, është shumë i mirë. Në qoftë se Perëndia është me ne, do të na e jap. Ti vetë e the Jozue. Por ishte ndoshta më kollaj atëherë sepse Mojsiu duhet drejtonte. Por tash ti do t'i fuzesh ata drejt vendit të premtuar. Çdo vend të cilin shkel ta bani. Okej, duhet kuptojmë edhe këtë. Në atë kohë Jordani nuk është një lum që kalohet kollaj. Është në fund të sezonit të korrave kur në Izrael shirat janë të bollshme. Që do thotë Jordani, domethënë ndoshta ka kapacitetin më të madh dhe nuk është mjaft e kollajshme. Zot sigur të presim edhe pak derisa të bjerë Jordani, jo, tani Jozue duhet të ngrihesh. Çdo vend të cilin shkel ta bani këmbës suaj, unë ua kam dhënë juve siç i premtova Mojsiut. Cili është vendi? Nga shkretet e tjera, është shkretet e tjera në jug, shkretet e tjera e Arabisë, dhe deri te ky Liban. Liban në hebraisht do thotë i bardhë. Ka të bëjë pikërisht me vargun e maleve, i cili është i bardhë për shkak sepse është mal mjaft i lartë dhe koka e maleve është gjithmonë nguluar me borë. Prandaj quhen të bardhë. Dhe është pikërisht territori në veri. Pra nga jugu në veri, nga lindja, e cili është lumi i madh, lumi e Ufrat, dhe deri në pra gjithë tokën hiteve, e Hitet ishin fisi më i njohur, ndoshta nga fiset që jetonin në Kanan, dhe ishin në pjesën jugore të tokës që Perëndia ju premtoi, dhe deri tek deti i madh, i cili është në perëndim, i cili është deti Mesdhe, që ne e njohim sot, në perëndim të diellit, ky do të jetë kufiri juaj ose territori juaj. Kufiri dhe territori është pak a shumë një lloj. Zoti po i jep kufit. Ky do jetë vendi të cilin nuk është hera e parë që Zoti e prezanton këtë. Mund ta shikoni kur ai i tregon Mojsiut, mund ta shikoni tek ligji për të ri gjithashtu kur ja përsërit cili ishte vendi. E kemi parë edhe kur ai i premton Abrahamit, i jep pak a shumë kufit se cilët do të ishin kufit. Pra nuk është hera e parë, nuk ishte i panjohur se cili ishte territori që ata duhet të trashëgonin. Dhe çdo vend të cilin shkel ta bani i këmbës suaj, unë ua kam dhënë. Okej, një nga hebraishtja, unë jam duke marrë hebraisht, falenderoj Astridin, ai ka ndihmuar gjithashtu në përkthimin e kësaj. Por lidhje me foljet. Ndarjet e foljes në hebraisht janë dy kategori të mëdha. Kategori që tregojnë që veprimi është i sigurt, ka marrë fund. Okej? Dhe veprimi akoma nuk ka marrë fund. Këto janë dy kategori. Si mendoni është unë ua kam dhënë juve siç i premtova Mojsiu. I ndar, ka mbaruar. Kjo është trashëgimi për ju. Nuk e kanë zgjedhur ata tokën që do të trashëgonin. Është Perëndia që ja u jep trashëgimi dhe Perëndia e ka vendosur këtë sepse ai është Perëndi. Kalojmë tek pjesa e cila është mendoj mjaft si thuash me kohën që ne po kalojmë për ta parë dhe për ta shqyrtuar. Lidhjen me premtimet dhe inkurajimet që Perëndia vazhdon Zoti, vazhdon t'i jap Jozueut. Le të lexojmë vargjet 5 deri në 9 dhe shikoni pjesët që janë të, domethënë, më të fortë dhe të nënvizuara. Asnjë njeri nuk do të mund të qëndrojë para teje gjithë ditët e jetës tënde. Ashtu siç kam qenë me Mojsiun, do të jem me ty. Kjo është e para që është e nënvizuar. Nuk do të lë, nuk do të braktis.
I fortë dhe trim, sepse ti do të bësh që ky popull të zotërojë tokën, të cilën u betova t'ua jap etërve të tyre. Vetëm i fortë dhe shumë trim, për të mbajtur dhe për të bërë të gjithë ligjin, të cilin Mojsiu shërbitori im të ka urdhëruar, mos u shmang prej tij djathtas dhe majtas, me qëllim që të kesh mbarësi kudo që të shkosh. Mos të ndahet ky libër i ligjit nga goja jote, dhe mediton mbi të ditë e natë, në mënyrë që të kujdesesh të bësh të gjitha që janë të shkruar në të, sepse atëherë do të ecësh përpara në rrugën tënde dhe atëherë do të kesh mbarësi. A nuk të kam urdhëruar, je i fortë dhe trim, mos ki frikë dhe mos u trondit, sepse Zoti, Perëndia yt, është me ty kudo që të shkosh. Vini re, ndoshta është më e qartë këtu, janë të njëjtat të nënvizuara, do të jem me ty. Je i fortë dhe trim, që të kesh mbarësi, mos të ndahet ky libër i ligjit nga goja jote. Atëherë do të kesh mbarësi. Je i fortë dhe trim, Zoti, Perëndia yt, është me ty. Quhet strukturë kiastike, e cila ka në formën normalisht është X, domethënë, dhe cili është thelbi i gjithë kësaj, domethënë pse e vendosa në këtë formë, sepse është në këtë formë. Është për teksuar pjesën që është në mes. Aja dhe pra mendimi që është tek aja përsëritet edhe në fund tek A primi, tek B-ja, B primi, C-ja, C primi dhe D-ja është thelbi dhe është pjesa më e rëndësishme që do të theksoj, prandaj vihet në mes dhe rrethohet me premtime dhe me inkurajime të cilat janë edhe sipër edhe poshtë. Por le ta shohim të gjithë pasazhin se çfarë i thot, cilat janë këto premtime dhe cilat janë këto inkurajime që Perëndia, premtime me kusht, do të them. Asnjë njeri nuk do të mund të qëndrojë para teje. Gjithë ditët e jetës tënde, ashtu siç kam qenë me Mojsiun, do të jem me ty. Nuk do të lë, nuk do të të braktis. Okej. Mojsiu ka vdekur, misioni i Mojsiut e pan cili ishte, cili është misioni i Jozueut, e cili na jep në fakt një varg më poshtë, sepse ti do të bësh që ky popull të zotërojë tokën të cilën u betova t'u jap etërve të tyre. Ky është misioni i Jozueut. Nuk është një lloj si i Mojsiut, nuk është që të jetë në kuptimin e një shërbitori ashtu siç ishte Mojsiu lidhje me ligjin, sepse po ta shihim në fund të Jozueut në kapitullin 24, gjithashtu Jozueu cilësohet si shërbitori i Zotit. Dhe nuk ishte vetëm Mojsiu, Abrahami ishte shërbitori i Zotit, Jobi ishte shërbitori i Zotit, gjithashtu edhe Jozueu në fund të kapitullit 24. Por edhe një herë, ky premtim ka të bëjë pikërisht me misionin i cili mund të jetë mision ushtarak, mund ta quajmë. Ai do duhet ta fusë popullin e Izraelit në tokën e premtuar dhe që të bëjë këtë do duhet që të ndeshet me të gjitha fiset në Kanaan. Dhe duhet të luftojë. Dhe dëgjoni premtimin, asnjë njeri nuk do të mund të qëndrojë përpara teje. Gjithë ditët e jetës tënde. Nëse folëm për Mojsiun, nëse folëm për Zotin, nëse folëm për Jozueun, çfarë di Jozueu për Zotin është pikërisht çfarë ka parë që ai ka bërë përmes Mojsiut, sepse ka qenë një kohë mjaft të gjatë me Mojsiun dhe ka parë se si Zoti flet me Mojsiun, u ngjit në mal për të marrë tabletat, kur Mojsiu shkonte tek tenda ku Perëndia vinte me kolonën e rrez dhe fliste aty bashkë me Jozueun, edhe Jozueu fuste brenda kurse ndërsa Mojsiu dilte, Jozueu vazhdonte të shndronte përsëri në tent. Kishte parë kush është Zoti i Mojsiut, i cili është edhe Zoti i Jozueut, i cili po i premton atij që nuk do ketë njeri që qëndrojë përpara tij gjithë ditët e jetës së tij.
ashtu siç kam qenë me Mojsiun, do të jem edhe me ty. Nuk do të la, nuk do të braktis. Zoti di çfarë po kalon Jozueu. Zoti di çfarë ka nevojë Jozueu. Zoti i flet zemrës së Jozueut sipas nevojës së tij. I premton që do të jetë me të. I fortë dhe trim ka nevojë t'i kujtoj në fakt që siç e përmendëm pak më parë, kur ai vajti për të parë tokën e premtuar, ishte mjaft entuziast. Nuk t'ju kujtoj që nga 2 njerëzit në atë kohë nga gjithë asambleja, mbi 600.000, vetëm 2 hynë në tokën e premtuar. Vetëm Jozueu dhe Kaleb. Dhe tregon edhe mision, cili është misioni i Jozueut. Modesht Izabel më tha që donte të pikturonte diçka në dhomë dhe i duhej bojë. Ishte një bojë e veçantë e cilën nuk mund ta gjente, do duhej unë tablija për të. Por mënyra se si unë funksionoj, domethënë, ma kërkoj që duhet ishte një ditë caktuar, e tha e dua këtë ditë, ishte e hënë. Dhe u tregova i mençur, po them, sepse nuk i premtova që do t'ja çoja, sepse në moment konsiderova gjithë ditë çfarë duhet bëja të hënën, e thash ndoshta mund të ta sjell. Dhe është për shkak të kufizimit që unë i jam, që ndonjëherë ose ne jemi që të mbajmë premtimet që ne japim. Jozue konsidero kush po e bën këtë premtim. Është pikërisht Perëndia që po i premton Jozueut, dhe mund të ketë këtë siguri. Askush nuk do të qëndrojë përpara tij, sepse Perëndia do të jetë me atë siç ka qenë me Mojsiun, ai nuk ka për të lënë, nuk ka për të braktisur. Perëndia është ai që thotë se ai është, dhe Perëndia është besnik. Dhe Perëndia i mban premtimet e tij. Amen. Perëndia mban premtimet e tij. Vetëm një i fortë dhe shumë trim, do ta kthej pak mbrapsht, sepse ligji përmendet përpara këtu në mënyrë që të kesh mbarësi, ka lidhje pra është ai premtimi me kusht, dhe në fakt të gjitha premtimet kanë të bëjnë me këtë. I fortë dhe shumë trim për të mbajtur të gjithë ligjin. Pra, në qoftë se do të mbash të gjithë ligjin, do të kesh mbarësi. Kudo që të shkosh. Cila do të ishte mbarësia, cili do të ishte sukses. Sukses, mbarësi, domethënë është pak a shumë e njëjta. Cili mendoni është do të konsideroj sukses për Jozueun në këtë situatë? Patjetër do të ishte përmbushje e misionit që kishte, që të fuste popullin e Perëndis. Por si mund ta bënte ai këtë mision, veç në qoftë do të vazhdonte të bindej Perëndis. Dhe këtu është thelbi i gjithë, si thuash, kësaj strukture. Mos të ndahet ky libër i ligjit nga goja jote dhe mediton mbi të ditë e natë, në mënyrë që të kujdesesh të bësh të gjitha që janë të shkruara në të, sepse atëherë do të ecësh përpara në rrugën tënde dhe atëherë do të kesh mbarësi. Ligji i Zotit është vullneti i Zotit për jetën e Jozueut. Perëndia e dha ligjin, Jozueu e ka dhe është inkurajuar që të ketë një kopje gjithmonë, në mënyrë që të di se çfarë do Perëndia prej tij. Gjithashtu, kombi i Izraelit duhet të kishte një kopje, dhe një herë në 7 vjet duhej që në të gjithë praninë e asamblesë të mund të lexohej ligji i Zotit në mënyrë që të dini se çfarë do Perëndia prej Izraelit. Nuk është thjesht që ta mësojnë përmendesh dhe do jetë shumë mirë që ta mësojnë përmendesh. Nuk do thotë që si thuash të jetë në gojën tënde çfarë kuptimi ka. Çfarë kuptimi ka
Ai çfarë Zoti po I thotë Jozueut, që mos të ndahet ky libër I ligjit nga goja jote. Dhe vazhdon dhe mediton mbi të ditë e natë. Dhe disa pasazhe janë të njohura për neve. Por është një pasazh mjaft I njohur. Dëgjoj o Izrael. Nga ligji I Përtërirë, kapitulli 6, vargu fillon tek vargu 4. Dhe thot: Dëgjoj o Izrael, Zoti Perëndia ynë është një I vetëm. Ti do ta duash pra Zotin, Perëndin tënd, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë mendjen tënde. Dëgjoni me vëmendje. Dhe këto fjalë që sot po të urdhëroj do të mbeten në zemrën tënde. Do të angulitësh bijve të tu, do të flasësh për to kur rri ulur në shtëpi, kur ecën rrugës, kur ke rënë në shtrat dhe kur qohesh. Do t'i lidhësh si një shenjë në dorë dhe do t'jenë shirita midis syve, dhe do t'i shkruash mbi pllakat e shtëpisë sate dhe mbi portat e tua. Është mjaft e qartë çfarë do Perëndia nga populli I Tij lidhur me ligjin, edhe në këtë rast nga Jozueu lidhur me ligjin. Por jo thjesht ta di dhe të meditoj, dhe po t'i kthehemi Psalmit 1, nuk do ta citoj, por është e qartë, lum njeriu që mediton ditë e natë mbi ligjin e Zotit. Ai do të jetë si pemë mbjellë gjatë brigjeve të ujit që gjethet e tij nuk fishken dhe gjithmonë ka mbarësi. Atëherë do të kesh mbarësi. Dhe kthehemi mbrapsht, I fortë dhe trim. Mos ki frikë dhe mos u trondit, sepse Zoti Perëndia yt është me ty kudo që të shkosh. Zoti Perëndia yt është me ty. Pra, të meditosh mbi të ditë e natë në mënyrë që të kujdesesh të bësh. Vargu 7 thot: për të mbajtur dhe për të bërë. Edhe është e njëjta ide tek vargu 8, në mënyrë që të kujdesesh që të bësh të gjitha që janë të shkruara në të, sepse atëherë do të kesh mbarësi. Premtimi duket I mrekullueshëm, apo jo? Fakti që Zoti I flet, vetë Zoti I flet Jozueut, ti mund t'jesh duke thënë, kjo është pikërisht çfarë unë kam nevojë. Sikur të mund të më fliste Zoti ashtu siç I foli Jozueut. Dhe pyetja është, a e ka bërë këtë Perëndia për ty? A flet Perëndia sot? A flet Perëndia sot? Përgjigjja është po. Perëndia flet, vazhdon të flas. Fjala e Perëndisë mbetet për jetë. Fjala e Perëndisë mbetet për jetë. Ajo çfarë është folur bën eko, pra ajo që është folur që nga fillimi, bën eko deri në ditët tona, dhe është e njëjta fjalë. Nuk ka asgjë të veçantë, mënyrën se si Perëndia I flet Jozueut, sepse në mënyrë të njëjtë Perëndia na flet neve sot. Nuk do të lënë, nuk do të braktis, është I njëjti premtim që Perëndia na jep edhe neve sot. Gjendet edhe te dhjata e re. Mund ta gjeni tek Hebrejve, mund shikoni tek kapitulli 13, besoj që është, kam ngel mrapa me këto. Është te kapitulli 13, vargu 5. Është pak specifik në lidhje aty sepse thot mos u jepni pas paras. Ajo çfarë keni është mjaftueshëm. Perëndia ju ka premtuar. Nuk do të lë, nuk do të braktis.
është e njëjti citim që merret pikërisht nga këto pasazhe, sepse përsëritet disa herë. Nuk do të lënë, nuk do të braktis, përsëritet disa herë. Por është një pasazh i cili përmbledh të gjitha çfarë ne po flasim. Lidhje me premtimet e Perëndis, lidhje me inkurajimet, lidhje me çfarë kërkon Perëndia prej nesh, lidhje me premtim, me kusht, me atë çfarë Perëndia do prej nesh. Pasazhi është i njohur. Është nga Gjoni 14, vargjet 15 deri në 19. Nëse më doni, zbatoni urdhërimet e mia, okay? Cila ishte kjo? Ky ligj nuk duhet ndahet nga goja jote. Mos të ndahet ky ligj nga goja jote dhe medito mbi të ditë e natë. Nëse më doni, zbatoni urdhërimet e mia. Dhe unë do t'i lutem Atit dhe ai do t'ju jap një ngushëllues tjetër. Është pikërisht Zoti duke ju folur dishepujve të tij. Ndërsa i përgatit, ndërsa është gati për të shkuar në kryq, dhe thotë çfarë do të ndodh. Një ngushëllues tjetër që do të qëndrojë gjithmonë me ju. Wow! Nuk do të lënë, nuk do të braktis, do të jem me ty, do të qëndrojë gjithmonë me ju. Ky ngushëllues për kë bëhet fjalë? Frymën e së vërtetës që bota nuk mund ta marrë, sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh, por ju e njihni sepse qëndron me ju dhe do të jetë në ju. Krishti Emanuel, Zoti me ne, dërgon frymën e tij të shenjtë, Perëndia në ne. Wow! A nuk është një lloj? A nuk bën eko pak a shumë një lloj me atë çfarë Perëndia po i thot Jozueut? Zbato urdhërimet e mia, unë do të jem me ty, për jetë në ty. Nuk do t'ju lë bonjak, nuk do t'ju lë jetim. Nëse nuk e dini, fjalën bonjak është e njëjta, jetim pra. Do të kthehen tek ju, po flet mbasi do të vdes dhe do të ringjallet. Edhe pak kohë dhe bota nuk do të më shoh, por ju do të më shihni, sepse unë jetoj, edhe ju do të jetoni. Fjala e Perëndis bën eko nga fillimi dhe deri më sot. Dhe fjala e Perëndis mbetet për jetë. Premtimet e Jozueut janë për ne. Vetëm, ndoshta edhe një diçka të fundit, nuk duhet, si të thush, ta keq interpretonin. Sepse cili është misioni juaj? Ju nuk jeni Jozue. Nuk keni si mision të fusni Shqipërinë në Europë, toka e premtuar, nuk e di. Kthehen te politika. Nuk është ky qëllimi. Shkoni dhe ndërsa shkoni bëni dishepuj nga të gjitha kombet, ky është urdhërimi i madh, ky është misioni i kishës, ky është misioni ynë. Dhe unë do të jem me ju gjithë ditët deri në mbarim të epokës. Ishte premtimi i Krishtit për dishepujt, i cili është për ne. Misioni jonë nuk është një lloj me misionin e Jozueut, por është i njëjti Perëndi, i cili na flet ne dhe na premton dhe na inkurajon në të njëjtën mënyrë siç i premtoi dhe inkurajoi Jozueun. Shpresoj që marrim zemër nga fakti se kush është ai që i bën këto premtime. Sepse ai i mban premtimet që i bën. Le të lutem. O Perëndi, erdhëm në fillim shërbesës duke thënë që ti njeh zemrat tona, edhe ti përsëri njeh zemrat tona. Ti e di se si ti e përdor fjalën tonë, dhe lutemi Zot Perëndi që kemi kushtuar vëmendje fjalës tonë këtë mëngjes, për të parë premtimet e tua, për të parë se kush ti je, për të parë te karakteri yt, për të parë mirësinë tënde, besnikërinë tënde, sepse ti je i njëjtë dje sot dhe për jetë, Zot Perëndi. Dhe për shkak të kësaj të mund të rritet besimi ynë në ty, që të mund të zëmë besë ty o Perëndi, edhe të mbështetemi plotësisht tek ti. Shpresoj që fjala jote na ka inkurajuar këtë mëngjes, dhe për këtë ne lutemi, që të vazhdosh na inkurajosh, do të vazhdosh na përdorësh për lavdinë tënde. Amen.
Faleminderit Benit për këtë mesazh grajues, vërtet grajues për ne që Perëndia është me ne, pra ne jemi bijtë e Perëndis, ne jemi shërbëtorë të Tij, gjithashtu, ashtu si Jozueu, edhe Perëndia është me ne, ka premtuar që do të jetë me ne në çdo ditë, në çdo moment, edhe edhe në këtë situatë që ne po kalojmë, Perëndia është me ne, edhe në çfarëdo situatë që ne jemi, Perëndia është me ne. Edhe Perëndia është me ne, sepse e rëndësishme është të kujtojmë që Perëndia ka dërguar birin e Tij në botë për shpëtuar ne mëkatarët. Edhe që Perëndia të jetë me ne përgjithmonë. Dëshira e Perëndisë gjithmonë që në fillimi, kur Perëndia krijoi njeriu, e krijoi njeriu që Perëndia të ishte me njeriu në bashkësi të përjetshme me Perëndin, por ishte mëkati në fakt që rebelimi i Adamit dhe Evës, në fakt që sollën ndarjen e njeriu nga Perëndia, solli vdekjen shpirtërore, vdekjen fizike dhe gjithë rënien e krijimit në zemërimin, në mallkimin e Perëndisë. Dhe megjithatë Perëndia premtoi një shpëtimtar. Perëndia thirrri kombin e vet në Abrahamin në radhë, pastaj Mojsiun dhe shikojmë që dërgoi Jozueun për ta çuar popullin e Tij tek toka premtuar, por ne dimë që Perëndia ka dërguar një Jozue tjetër, një Jozue shumë të madh. Më i madh se sa Mojsiu, më i madh se sa Jozueu, më i madh se sa Davidi, më i madh se sa Danieli, më i madh se gjithë ata. Ai është Jezu Krishti. Perëndia ka dërguar Jezu Krishtin, ka dërguar birin e Tij në botë që të na shpëtojë ne mëkatarët, na sjell tek Perëndia përgjithmonë, që Perëndia të jetë përgjithmonë me ne dhe ne të jemi përgjithmonë me Perëndin të pandar përgjithmonë. Në fakt ju ftoj të kthejmë vëmendjen tek darka e Zotit, tek ngjarja më e madhe e gjithë historisë njerëzore dhe gjithçka që ka bërë Perëndia. E madhe është çfarë bëri përmes Mojsiut, Jozueut, edhe në radhë, por e më e madhe ndërta është çfarë Perëndia ka bërë në birin e Tij dhe përmes birit dhe që vazhdon të bëjë përmes birit. Në fakt ju ftoj të lexojmë së bashku te Romakëve kapitulli 8, edhe këtu na jep një premtim akoma më i madh në atë premtim që Perëndia i bëri Jozueut, por një premtim që vazhdon, njohohet në vjetën e re që Perëndia është me ne. Edhe te Romakëve 8, vargje 31 deri në 39 lexojmë. Çfarë themi pra për këto? Në qoftë se Perëndia është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Sepse ai që nuk e kurseu birin e vet, por e dha për ne të gjithë, qysh nuk do të na adhurojë të gjitha gjërat bashkë me të? Kush do t'i padisë të zgjedhurit e Perëndisë? Perëndia është ai që drejtson. Kush është ai që do t'i dënojë? Krishti është ai që vdiq, po për më tepër edhe ai u ringjall. Ai është në të djathtë të Perëndisë, ai ndërmjetëson për ne. Kush do të na ndajë nga dashuria e Krishtit? Pikëllimi, angushtitësa, a përndjekja, a uria, a të zhveshurit, a rreziku, a shpata, siç është shkruar për shkakun tim, për shkakun tënd, po vritëm i gjithë ditën, u llogaritëm si dele për therrje. Por edhe gjitha këto jemi më shumë se fitimtar me atë të Tij që na deshi. Se jam i bindur se as vdekja, as jeta, as engjëjt, as pushtetet, as fuqitë, as gjërat e tashme, as gjërat e ardhshme, as lartësitë, as thellësitë, as në një krijesë tjetër nuk do të mund të na ndajë nga dashuria e Perëndisë, që është Jezu Krishti, Zotin tonë. Ka ardhur një Jozue shumë i madh. Ka ardhur Jezu Krishti në botë që të na çojë neve përjetësisht, dhe ne të jemi përjetësisht me Perëndinë dhe Perëndia të jetë përjetësisht me ne. Dhe në fakt Romakëve 5, vargje 6 deri në 8 thuhet pikërisht atë çfarë Perëndia ka bërë në birin e Tij të dashur, që ne të jemi përgjithmonë me Perëndinë, sepse ndërsa na ishin pa forcë, Krishti thot vdiq në kohën e Tij për të paudhët, vështirë në fakt se vdes dikush për një të drejtë. Mbase ndonjë do të guxonte të vdiste për një njerëz të mirë, por Perëndia tregon dashurinë e Tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq për ne. Ne jemi populli i Tij, ata që ai ka zgjedhur, njerëzit e Tij që ne së bashku sot jemi mbledhur pikërisht të festojmë këtë ngjarje kaq të madhe, të kujtojmë pikërisht që ndërkohë që ne ishim pa forcë, ai u bë forca jon, kur ne nuk mund të bënim asgjë për të shpëtuar veten tonë. Perëndia dha birin e Tij për të na shpëtuar neve dhe ai u bë pra pikërisht forca jon, shpresa jon, jeta jon. Krishti për ka ardhur në botë, vini re me vëmendje, ka ardhur Krishti të shpëtojë. Pasazhi thotë që vështirë në fakt se vdesh dikush për një të drejtë. Pasazhi thotë që ne as nuk ishim të drejtë,
Po thot, mbase ndonjë do të guxonte të fliste për njëri të mirë, por ne nuk ishim as të drejtë madhe as një as të mirë. Thot, por Perëndia thotë e tregon dashurinë e tij të madhe, dashurinë ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatarë, thot Krishti vdiq për ne. Pra Krishti ka ardhur në botë të shpëtojë mëkatarët, shpëtojë të paperëndishmit, ata që nuk po jetonin në mënyrë të drejtë, ata që ishin armiq të Perëndisë. Ai sakrifisoi jetën e tij, pra biri i tij dha veten e tij për të shpëtuar mëkatarët, për të çuar ata te Perëndia. Ai dha veten e tij si çmim për neve. Ai vdiq pra për të shlyer mëkatet tona. Ai vdiq për të shlyer dënimin për ato. Ai vdiq që na bënte neve të drejtë. Ai vdiq që na çonte neve tek Perëndia. Ai vdiq që ne të faleshin gjitha mëkatet tona. Ai vdiq që na pajtonte me Perëndin, që ne të kishim bashkësi për atë prijemi përjetësisht me Perëndin. Dhe ai vdiq sepse Perëndia është i drejtë, por Perëndia në dashurinë e tij të madhe siguroi një shpëtimtar që shlyu mëkatet tona, i drejti vdiq për të pa drejtë për ta çuar neve te Perëndia. Dhe buka që ne sapo do bëhemi gati tani të marrim, buka që ne do të marrim është thjesht një copë bukë, por fakt na kujton neve çfarë. Ndërkohë që ju do ta merrni këtë bukë në dorë, Jezusi po ju thotë ju, po na thot neve. Po, ky është trupi im që u dha për ty. Unë të dua ty. Ai shumë, të kanë dash sa kanë dhënë veten time për ty. Dhe ndërkohë që do marrësh lëngun e hardhis në dorë, atë kupën me lëngun e hardhis, ai po thotë, ky është gjaku im që është derdhur për ty, për shlyerjen e mëkateve të tua. Pra, ndërkohë që do marrësh bukën, kujto dashurinë e madhe të Atit që dha birin për ty. Kujto dashurinë e madhe, sakrificën e madhe që bëri biri për ty. Që ai dha veten e tij për neve mëkatarët. Kështu që ju ftoj të gjithë juve që keni vendosur besimin te Jezu Krishti si Zotin dhe shpëtimtarin tuaj, që ju besoni vetëm tek ai për shpëtimin tuaj, pra nuk besoni te vetja juaj, nuk besoni te shpëtimi vetes tuaj me anë të mirësisë tuaj, drejtësisë tuaj apo bindjes tuaj ndaj Perëndis, apo sepse besoni te Perëndia, por vetëm përmes Krishtit dhe përmes gjakut të tij. Dhe ju ftoj pra që të merrni pjesë në darkën e Zotit, të kujtojmë së bashku të dashuri kaq të madhe, këtë sakrificë kaq të madhe të Atit që dha birin, që biri dha veten e tij për neve, edhe njëkohësisht kjo darkë na fton neve të rifreskojmë për kushtimin ton ndaj atij që dha veten e tij dhe jetoi për neve, që vdiq për neve, që u ngjall për neve, që ndërmjetëson për neve. Edhe ai na fton këtë mëngjes neve të pendohemi nga çdo mëkat, sepse çdo mëkat është kundër atij që na deshi kaq shumë dhe dha veten e tij për neve. Kështu që Zoti na fton neve të darka e Zotit, na fton të darka e tij në mënyrë që të mos jetojmë më për veten tonë, por përjetojmë për atë që na deshi dhe dha veten e tij për neve. Darka e Zotit na fton neve që me fuqinë e tij të duam të tjerët, po në të njëjtën mënyrë siç ai na ka dashur neve. Pra ai na fton, kjo darkë e Zotit përmes darkës na fton që të jetojmë sipas ungjillit që ne jemi shpëtuar. Pra ne jemi shpëtuar me një dashuri të pamerituar, nuk e meritojmë këtë dashuri. Darka e Zotit na fton që të mos duam thjesht ata që na duan neve, por të duam të gjithë njerëzit pa dallim, pa përjashtim. Edhe duam edhe mëkatarët, siç Perëndia ka dashur mëkatarët në Jezu Krisht. Edhe në fakt ju ftoj të meditoni te Luka kapitulli 6, 32 dhe 36, ku Jezusi thotë që edhe mëkatarët thotë i duan njëri tjetrin. Në fakt është një pasazh shumë i mirë për të reflektuar gjithçka. Pra se si dashuria e Perëndisë na fton të duam në një jetë mënyrë siç jemi ne dashur me një dashuri pa merituar. Pra njerëzit nuk duhet ta meritojnë dashurinë tonë. Apo kur kanë bërë diçka që se meritojnë, ne nuk i duam ata. Ne kemi bërë gjithçka, çdo arsye që mos na doj Perëndia, por Perëndia na ka dashur dhe na vazhdon ta doj. Dhe kjo dashuri e njëjtë duhet të jetë ndaj gjithë njerëzve. Pra nuk është se njerëzit duhet ta meritojnë dashurinë që do ja japin. Perëndia nuk na jap dhe nuk na dha dashurinë sepse ne meritojmë. E njëjta dashuri është derdhur në zemrat tona me anë të Frymës së Shenjtë. Dhe njëjta dashuri duhet të jepet ndaj gjithë njerëzve. Pra duke mos pyetur kush është. Pra nuk do të themi ky është Nikull, o këtë do të dua se kam interes për këtë, ky më do mua. Ose ky është Toni, ky më ka bërë keq, kështu që nuk e dua atë. Dashuria e Perëndisë ishte atij që erdhi në botë shpëtoi mëkatarët, e derdhi për mëkatarët. Kështu që le të jetë dashuria jonë e njëjta fton në këtë. Kështu që ndërkohë që do të
do të shpërndaj bukën edhe lëngun Elio, autori I Zotit. Ne të gjithë reflektojmë pra për këtë çfarë Perëndia ka bërë për ne apo ndihmoj edhe Adriela. Dhe ndërkohë ne do të këndojmë pra një këngë që na fton neve të reflektojmë pikërisht mbi darkën e Zotit. Pak sa merret çikun shumë kohë, kjo kohë shpërndarjes elementeve. Që nuk ndojmë përsëri sa gjë do të bëni. Isha tje kur e varën
thjesht mbani në dorën tuaj asgjë magjike, pra nuk qëndron mrekullia e larkës së Zotit tek buka, as tek qëndron në kujtuarit e çfarë ato simbolizojnë. Pra buka që ne mbajmë në dorë simbolizon pra që Jezusi dha trupin e tij për neve. Gjaku i tij u dha për shlyerjen e mëkateve tona. Edhe me lejon t'ju fjalën e Perëndis te Romakëve kapitulli 5 vargjet 6 deri në 8 që na kujton neve edhe njëherë për kë vdiq Krishti. Sepse thot ndërsa ende ishim të dobët, pa forcë, Krishti vdiq në kohën e tij për të pabesit, pa drejtë. Vështirë në fakt se vdes dikush për një të drejtë, nëse ishim të drejtë. Mbase ndonjë do të guxonte të vdiste për njëri të mirë, pra asnjë të mirë nuk ishim. Por Perëndia i tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatarë, Krishti vdiq për ne mëkatarët. E pa dëgjuar ndonjë. Dhe mrekullohemi me këtë hir kaq të madh, që na simbolizohen pikërisht në bukën edhe bukën që mbajmë në dorë. Le të shkojmë përpara Perëndisë dhe të falenderojmë së bashku Perëndin për këtë mëshirë dhe hir kaq të madh. Po dashur ne manitemi kaq shumë me këtë mëshirë dhe këtë hir kaq të madh, që ne mëkatarët që kemi guxuar të ngremë krye kundër Perëndisë së përjetshëm, Perëndisë të pafundëm, Perëndisë kaq të mirë, kaq të drejtë, që ne krijesat e tua kemi rebeluar ndaj teje, kemi rebeluar ndaj fjalës tënde, o Zot që ne në thelbin e zemrës tonë, dhe qenjes tonë ishte çdo gjë kundër teje. Në fakt ishte urrejtja ndaj teje. O Zot, ne jetonim çdo gjë për ta bërë kundër teje. Krejtësisht në kundërshtim me fjalën tënde, kundërshtim me çdo gjë që është e drejtë para teje. Me në gjithë ato, Zot, Perëndia jon, ti nuk na dhe atë çfarë ne drejtësisht meritojmë. Nuk na dhe pikërisht atë çfarë ne meritojmë. Por ne falenderojmë, Zot, që ti jo vetëm nuk na dhe atë që meritojmë, por na dhe krejtësisht të kundërtën e asaj që ne meritojmë. Jo të më tregojmë mëshirshëm, por dhe hirshëm. Falenderoj që dhe gjën më të shtrenjtë dhe birin tënd të përjetshëm të vinte në botë si njeri, jeton të jetën që ne duhet jetonim, të vdiste vdekjen që ne meritonim, të shlyen të mëkatin tonë, dhe ne kaq që mirënjohës atë që na deshë aq shumë sa dhe birin tënd të dashur për ne. Falenderojmë Zoti Jezus që ti nuk e çmove as pak vetën të barabartë me Atin, me Perëndin, që ti mos lije qiellin lavdin tënde, por ti prule aq fort, aq shumë, sa bërë njëri i ngjashëm si ne për pa mëkat. Falenderoj që ti e jetove jetën që ne duhet jetonim. Falenderoj që ti ke jetuar plotësisht në bindje ndaj Atit për neve. Edhe falenderoj që ti përpule vetveten aq shumë deri në kryq. Deri në vdekjen e turpshme të kryqit. Tërësisht i zhveshur, tërësisht në turp. Që Perëndia duke trajtuar ty si kriminal, si pa drejtë, si kur t'ishim ne, dhe në vend që të bindën mbi ne dënimi për mëkatet tona, në vend që të bindën mbi ne zemërimi i drejtë i Perëndis, ranë mbi ty. Falenderojmë që ti e pive gjithë kupën e zemërimit të Perëndis për mëkatet tona. Falenderoj që ti ke shlyer të gjitha mëkatet tona. Dhe falenderoj që vetësia jote na është mbuluar neve për shkakun. Ne jemi kaq mirënjohës Atit dashur që vëllor, kaq mirënjohës Zotin Jezus. Ndihmo Zot që ne të mos jetojmë më për veten tonë. Na fal o Zot, sepse shpeshherë ne marrim të mirëqen të dhuratë kaq të çmuar, këtë shpëtim kaq të madh. Sikur ne meritojmë atë. Sikur nuk ishte asgjë. Na fal neve, se nuk kemi ecur në mirënjohjen e dur, në falënderimin e dur me jetën tonë. Në një vlerë kaq të madhe të shpëtimit kaq të madh që ne kemi marrë, në mëshirë dhe një hiri kaq të madh.
ndihmoa që çdo ditë ne të ecim në një njohje, të ecim në falënderim, që tërë jeta jonë të jetë një adhurim ndaj Teje, në shërbim ndaj Teje, që o Zot të paraqesim trupat tanë si flijimi gjallë përpara Teje, që të shërbejmë, kjo është adhurimi ynë i duhur para Teje, që të mos konformohemi me këtë botë, edhe të mos bëjmë vullnetin e kësaj bote, të lëmë këtë botë të na transformojë për të ripërdërim, mendjet tona çdo ditë sipas fjalës tënde, që të kuptojmë çfarë është i mirë dhe pëlqyeri vullnetit çdo ditë. O Zot, na ndihmo të jetojmë si shërbëtorët e Tu, si ambasadorët e Tu, të shpallim lajmin e mirë gjithë njerëzve që janë në zemrimin të që në ndarë prej Teje. Ndihmo o Zot që të jetojmë si bijtë e Tu. Falenderojmë për këtë shpëtim kaq të madh, për këtë sakrificë kaq të madhe. Dhe falenderojmë në shmorë e Biblit të pashur. Amen. Dhe marrim së pashur. Mbyllim me strofën e fundit, apo sa e bëni me strofat e fundit? Juftoj që më ngrijeni. Isha te kur në shtrina në një val. Isha te kur në shtrina në një val. Nga njëherë kjo gjë më bën të dridhem. Isha te kur në shtrina në një val. Isha te kur nga vdekja u ringjall. Isha te kur nga vdekja u ringjall. Nga njëherë kjo më bën të has lavdi. Isha te kur nga vdekja u ringjall. Amen. Ndërsa do të largohemi, ne të marrim bekimin pikërisht nga fjala e Zotit që thotë që hiri i Tij, hiri i Zotit tonë Jezu Krisht, dashuria e Perëndisë dhe bashkësia e frymës së shenjtë le të jenë këto me ne gjatë